Më të fundit nga jeta e vipave. Loredana Brati në Fokus. Loredana ka patur një intervistë së fundmi në të cilën ajo ka folur për Jozin si dhe Don Gjonin, cilat janë marrëdhëniet përkatëse me secilin prej tyre. Pas spekulimeve në media për videot që ajo pati me Don Gjonin, Loredana Brati ka sqaruar se marrëdhënia e tyre ka qenë thjesht profesionale. Don Gjoni vetë më ka kërkuar dhe unë kam bashkëpunuar me të. Nuk kemi patur lidhje, vetëm respekt reciprok. Ishte kënaqësi që e kam njohur. Ndërkohë, pyetjeve për Jozin, ish banori Big Brother VIP 4, me të cilin ajo pati një histori dashurie, ajo tha: "Është e vetmja romancë e këtij viti. Emrat tanë do të mbeten të lidhur." Nga bashkëpunimet artistike deri tek emocionet e paqëndrueshme, Loredana vazhdon të bëjë të qartë. Ajo mbetet e hapur, por me kufi të definuar. Çfarë i rezervon e ardhmja? A do të risjellë ndonjë projekt me Don Gjonin? A ka shanse për rikthim me Jozin? Gjithçka në fjalët e saj. Ndërkohë që të gjithë njerëzit dëshirojnë që të shikojnë bashkë Loredana dhe Jozin, situata e tyre është shumë e pashpjegueshme. Ndërkohë që Jozi e ka paraqitur veten se është i dashuruar, Loredana beson se kjo është një dashuri fantazm dhe se ai nuk ka asnjë të dashur. Për këtë flet më shumë story vendosur sot në Instagramin e saj, ku ajo thot të falet të dashurës fantazm. Me sa duket, mes çiftit ka akoma tensione, por dhe tërheqje njëkohësisht. Në skenën publike dhe mediatike, Loredana Brati vazhdon të shkëlqejë si një ikon stili dhe inteligjence. Me një look që kombinon sofistikim dhe modernitet, ajo përcjell një elegancë natyrale që flet për të, për personalitetin e saj. Por nuk është vetëm pamja fizike që ajo bën që të diferencohet nga të tjerët. Ajo sjell një avant në skenën me elekuencën e rrallë, me fjalët e zgjedhura, humorin e saj. Gjithmonë ajo ka thënë flas me zemër, por gjithmonë me respekt. Ndërsa kur bëhet fjalë për Jozin, dihet që ai është një nga zërat më të mrekullueshëm të zbuluara sidomos në Big Brother VIP. Le të shohim se çfarë do të rezervojë e ardhmja për çiftin. Ndonse nuk janë bashk, ato konsiderohen nga i gjithë publiku si një çift. Admiruesit pyesin se kur do të jetë rikthimi dhe shpresojnë që të jetë jo vetëm në art, por edhe në jetë.